Komandant Luani ka porositur mos më fol gjat. Unë do flas shumë shkurt. Në emër të tre personaliteteve që kam sjell nga Shqipëria në këtë manifestim madhështor, do të bëj me tre fjali përshëndetje. Kam ardhur me Petrit Dushi. Të treja janë intelektual, është muzikant dhe businessman. Me Agron Bardin, oficer policie dhe artist. Paulin Kola, artist. Unë jam John Frogu, jetën të lidhur me Kosovën që kur nuk e kam njohë. Përshëndetje personaliteteve vendore dhe atyre qendrore. Përshëndetje emër për emër, ju që jeni këtu dhe ato që për arsye të ndryshme mungojnë. Përshëndetje 20 vjetorit të magazinës që prej sot është muzeu kombëtar dhe ndërkombëtar për historinë e luftës. Përshëndetje të gjithë të rëndëve të kombit, se është 5 maj. Ju falenderit shumë, 5 minuta me mua. Listen up,